Ëmbëlsirat janë pjesë e pandar e menuson dhe jo vetëm në atmosferën festive të fund vitit, por në 365 ditët e ti, që për 10 vjetës pasti që Richalda, e ndodhur në lagje numër 1 të Durrësit, është bërë një vendtakim i këndshëm për degustatorët e ëmbëlsirave, jo vetëm për durrësakët, por edhe për ata të qyteteve të tjera. Pasticëri Çalda, çfarë lloj game ëmbëlsira ofron? Normalisht, pasticëria jon gjithmonë është mbështetur tek teknologjia e perëndimit, domethënë ajo italiane. Duke pasur një eksperiencë 12-13 vjeçare në Itali, u munduam ta sjellim në Shqipëri. Dhe krahas kësaj po mundohemi kohë të fundit të fusim vetë disa produkte nga teknologjia turke. Praktikisht dy gjërat më kryesore që përdoren në Shqipëri, baklavan dhe kadaifin. Ndërsa përsa për këtë pjesës tjetër të gamës tonë, normalisht është e gjitha teknologji italiane me recetat nga më të fundit dhe gjithmonë mundohemi të fusim dhe recetat të reja. Dhe normalisht praktikisht kohë të fundit janë futur dhe 2-3 artikuj të ri. Kjo praktikisht gjithë në gjithë ditë në vitrinë. Normalisht konsumatori i Durrës dhe i Tiranës flasim i përcaktoj sepse neve punojmë më shumë me këto dy qytete, konsumojnë produktet italiane. Pasticëria në zemër të Durrësit quhet Çalda, duke marrë kështu emrin e njërës prej ëmbëlsirave më të njohura të Italisë së Veriut. Shumica e produkteve këtu e kanë origjinën nga vendet e perëndimit, ndonëse nuk mungojnë edhe shijet e ëmbëlsirave të Orientit, si baklavaja, kadaifi e të tjerë. Por, veç traditës, këtu punohet për t'i servirur klientve edhe recetat më të fundit të ëmbëlsirave që lindin në Europë.